që nga zgjedhja e 7 tetorit, a thash 2019-s, u kam thënë se zgjedhja është zakonshme një. Dhe ky sistem elektoral i paraformuar që ne kemi dy, nuk do të krijojë instabilitet asnjëherë. Kjo është e para, e dyta. Keni po, tani jemi në fundin e dy qeverive pas këtyre zgjedhjeve. Dhe keni mujt me u bind jo dhe mbar bota, se pa partin demokratike nuk ka mundësi mu prodhu politika stabile në këtë vend, asë që qëllë për para këtë vend. Tre, keni po se efekti i këtyre dy qeverisjeve. Unë e kam dëgjua të opjetetet që ja pjapi njoni këta, njoni tjetët që jënë ofendu, se dhe zdo të mi thonë, sepse profesor Hotin e kam e respektaj shumë. E dyta, Albinin e kom pas shok studimi, mi kam në njën bashkë një pak shumë shkurt, se unë jemi ikë për Shqipëri. Por kërë i kam dëgju, të i thonë njoni tjetërit, ata i thëshin ti koti, kjo atina shkurti, ka qenë terrorizu se kjo në aspektin nëse shofim si profesionist, si intelektual që jeshtë në qeverisës dhe të politikë bërës. Efekti tre që kanë dhonë të zhvillime politike të këtyre qeverisjeve, ka qenë edhe konflikti që kanë hapur edhe në politikat ndërkomtare, qofë në raportet BE-SHBA, qofë SHBA-Kosovë, dhe që ju i djeni mirë. Pra ndaj për thamë, se partia demokratike është parti që ka dëshmu që ka kulturë institucionale, shtetë formuse dhe ditë me kriju stabilitet dhe me që për parë proceset shtetërore. Dhe mendoj se... Ashtu pa kalu për karakterimi. Për qytetarët, këto një vitë qeverisje të dy partive që bënë koalicionin e shpresës, e unë e kom qytë koalicionin e shpresës, për herë të parë nërët e ketë e bashkim vishaj, edhe i kom kalzu si këj koalicionin e shpresës, me të vërtjet kom mendu si është krim me rëzu Albin Kurti në është dash milion qeveri, por dëshmun kjo një vit se me të vërtjet këto dy parti e kanë humë sensin e të ndërtuarit shtetë. Arsyet du t'i gjenë brenda vetës dhe filozofisë ty në politike që mbrojnë.